Struk. Deshta mi komentu. Do Struk ata që kanë votuar gjykatë speciale. Edhe dy komunat para 17 tetorët. Ke mundi të komentuar edhe dy komunat Kosovës. Deshta më komentu zgjedhjen Skënderaj. Okej. Besoj se Gora për mua ka qenë okay. Pjesëmarrja PDK-s mirë po festa PDK-s në Skënderaj për mendimin tim është ka qenë një gabim shumë i madh. Dhe ajo fitore nuk i ka vënë PDK-s as pak. Pasi që po feston dhe po del po shfrenohesh për kënd se e ke mu djalin e Hamzit Jashorit apo me orë po feston. Rifat Jashorit. Me orë po. Në anën tjetër nuk është se domethën rregull ndërsa ka dalë zë dhe ka qenë korrekte, ka fituar rregull, po ajo fest kundër asaj familje ka qenë tepër gabim. Fest me orë. Ne kemi edhe po. Dhe tjetra mendoj deshta me komentua dhe zgjedhjen Hantelezit. Besoj se pak. Veç nëse po, okay. Hantelezit fitoren PDK-s ja ka dhënë vetvendosja. Mos kishte dalë vetvendosja me kandidatin e saj. Për kryetar të komunës, prapë do ta kishim Lëvë Kisumën. Është e vërtetë se është mandati i tretë i tij. Mirë po, vazhdimisht është përfol media si kryetar që nuk ka keq përdor asnjë cent buxhetit publik. Ka qenë shumë i kujdesshëm, punëtor i madh. Atë fitoren PDK-s në Hantelezit e ka dhurat nga lëvizja vetëvendosje. Nëse po flasim për Skënderaj, ka pas një farë tendence që të shikohet gara me një farë distance. Po flasim për njerëz të cilët janë gojat fuqishëm në skenën politike në Kosovë, të cilët kanë qenë direkt të përfshirë, po me që s'ka pas parti tjera, ka qenë vetëvendosja, ka qenë PDK-ja dhe Bekim Jashari, është pas një farë punë e mrençme drenicës nëse guxoj kështu me, me qujtë. Pyetja është në momentin që hynë një kaliber i politikonit edhe i njeriu, si Bekim Jashari, ngarë edhe humbë, i bënë mirë kjo demokracisë, e çmitizon, le të themi, familjen Jashari, apo po flasim për diçka që mrena ka ndodhur dhe ndryshim i madh. Familja Jashari është emblema e lirisë Kosovës. S'mund ta çmitizoj asnjë forcë as më pak një parzgjedhje. Dhe po pajtohen plotësisht në lavdimin, ai ka qenë kulmi turpit. Kulmi turpit me festu me armë për një fitore të tillë. Ke ki kandidu, ki fitu me dinjitet, sidomos kur e din se ka e ke përballë. Kjo vetëm tregon se Skënderaj nuk është i gatshëm për me pasur.